Një profil gjenetik për shtyme kam bëritur nga Greqia në Shqipëri duke si elë zbulimin e emrit të korqarit Mihal alias Mirgen Toshi në vrasjen e biznesmenit Ilir Regepi në 30 djetor 2011 në Elbasan. Toshi momentalisht povuan dënimin me 16 vjetë burg në Selanik në nakuzën e trafiku të drogës, ndërko e sapet me drecin shqiptare për të sapo kam filluar pasi nga informacionet e mbledhura Dëshohet se a i ka kryer vrasje me pages për logaritë një grupi kriminal në qytetin e Elbasanit. Profili ADN-s i dërguar nga Greqia është krasuar me materialet e gjetura në Shqipri, në tre njarje kriminalet të rëndat të ndodhura në Elbasan. Në sit janë vënd të dhënat e grumbulluara në vrasjen e Ardian Ibrahimit, kunatit e ish oficerit të rrugore Fadil Mema, imbetur i vrarë më 28 maj 2006 në Elbasan. Po kështu, krasim është bërë edhe për vrasjen e Roland Rejepit, ose Doda, i vrarën e Elbasan më 22 korik 2009. Për të tyja këto njëjarje nuk është përfituar asë një rezultat nga analizimit e dënës, por gjatë krasimit të gjakut të gjendur në vendin ku uvra i Lire Gjepi, biologët e policisë shkendësore konstatuan se profilet e adënës gjak për shtymë kishin gjashmërit të plot. Ka që kam jaftuar që prokuroria dhe policia Elbasanit tashmë të përqëndrojnë fokusin e tyre të korçari Mihal alias Mirgen Toshi. Ky i fundit ndodhet në burg në Greqi dhe pa kryer dënimin në shtetin të Kinj, nuk mund të ekstradohet në Shqipëri dhe të jap shpjegime lidhur me ngjarjen. Mihal Toshi është vëllai i Damiano Toshit, i cili është dënuar nga gjykata e Elbasanit me burgim të përjetshëm për vrasjen e dy basketbollistëve të Skënderbeut në Korç, Sokol Jaholarin dhe Rafael Rizain, si dhe ka plagosur Julian Beckën.